Ndaj se i kam thënë Tanjës do bëja skemë. Ça skeme do bësh ti kundrejt pëlqimeve? Po ti mund të ishe e ka bërë me mua dëgjo. Do e bësh dhe me këtë vajzë. Tregoje sërish se sa vajzë e kulturuar je. O majmun, që i është nga një degë në degën tjetër. Ola, vazhdo Jo, tregoje po kulturën që ke. veten, se ti e hedhur sa në një degë në tjetër. Ola, vazhdo tregoje kulturën. Ti e hedhur sa në një degë në tjetër. Ke pritur të shohësh ëndrra, vërtet e ke ti moj vajzë, ke pritur të shohësh një ëndërr që të kuptosh a pëlqen dikë apo jo. Laerti më ka thënë të pëlqej, kam thënë që Laerti du të pëlqej ty për diçka romantike, jo. Të pranosh ta Unë kam thënë të pëlqej për unë kam thënë të pëlqej për gjëra romantike. Kaq pikë të pranosh ta kemi mua më duket të pranimi asaj deklarate. Ola, hajde me këmbë tokë, Ola, hajde me këmbë Okej, tokë. paktën unë kthej përgjigje. Jo Ola. sikur ajo Se bëre takim romantik atë. Nuk përgjigje ty. Ola, atë është Nuk kishte takim romantik. Përgjigje, unë ti kthej përgjigje të gjithëve këtu. Unë Jo, nuk i ke ti kthej përgjigje. Nuk i ke kthyer përgjigje. Të gjithëve do t'i kthesh përgjigje një me një. S'kam se të të jap Një me një do i nuk të jap Ola, jemi me ty. Ola, të mbështesim familjarisht. Kam qef, jo si puna e ditë. Ola. Jo, nuk e kam qef, dhe e pash në ëndër që këtë djalin e kam qef dhe pastaj të nesërmen. Po, Ola, pse vërtet Ola? Ola, ule, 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 Në momentin e Ola, parë, ule, dhe ule, në ule. momentin e parë, Ola, pastaj ule, që ky çik. djali të zeroj, the jo, Ule, ky çik, është ule. mashtrues. O marioneta, Kur Ule, të çik, kur të ule. zeroj, Po të kur të zeroj, ky Ule, djali jo, ty, ty, po them po ty, të po ule. të flet Mua ty, nuk nuk të shan, flet djalë mua. të Vërtitet, Në atë vërtit, ton bosi s'ke bone. vetëm O të s'ke më mati, flas. të pëlqej, të pëlqej, të pëlqej. Në atë Jo, ton jo, mua nuk bra, flet s'ke dot mua njeri. Ola, për të kam të një nxjerrë pyetje ty. shumë të rëndësishme Ku për e- ty. Ku më Sa nxore të ti mua? zvrarë Ku më ego ty? nxore ti mua? Ja Nga ta qa? them unë. O Aldo, ti Sa më të shikon zvrarë nga ego? mëngjesi deri në darkë, Aldo. Edhe një herë, sa Aldo, të të lutem zvrarë shumë ego? Ti pse Shiko shikon atë këto. nga mëngjesi deri në Shiko darkë? këto. Sa të Jo zvrarë mua. ego që asnjë Mos çun nuk e ka përqafon qejf këtë këtu dhe të më brenda. shikosh mua, Aldo. Sa të është vrarë Ti ego?